Njere një kohë në Perëndim, është titulli i filmit të zhanrit western të regjisorit italian Sergio Leone dhe titulli një këngë të grupit legjendar britanik Dire Straits, që në thelb përdoret për portretizimin e një epoke tashmë të vdekur, ndërsa ardhmja mbetet e paqartë. Kur analizon qasjen e Perëndimit në raport me Kosovën, në seancën e jashtëzakonshme të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, thirrur nga Serbia, është e pashmangshme të mos kujtohet kjo frazë, e cila është leitmotivi i disa prej këngëve dhe filmave më ikonik të shekullit kaluar. Në betejën retorike dhe argumentuese përballë një politikani konspiracionist si Aleksandar Vučić, fitues doli kryeministri i Kosovës Albin Kurti, por jo dhe në raport me kanalizimin e mbështetjes së komunitetit ndërkombëtar në fushën e Kosovës. Ai u përballë me kritika të ashpra nga aleatët në një seancë të një organizate që është streha e plot e 193 shteteve. Pavarësisht argumentave të llojit se vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës nuk e ndalon dinari në territorin e Kosovës, apo ky vendim nuk është kundër komunitetit serb në Kosovë, apo dhe ne vetëm po zbatojmë një nen të kushtetutës, ambasadorët e vendeve perëndimore në Këshillin e Sigurimit u shprehën haptazi se nuk po pajtohen me veprimet e fundit të institucioneve të Kosovës. Ata vlerësuan se vendimi për këtë çështje është marrë pa përgatitjen e duhur. E para e cila hapi derën e kritikave ndaj Kosovës, ishte ambasadorja e SBA-s në Këshillin e Sigurimit. E drejt për drejt dhe me tone kritike, diplomati amerikane kërkoi që Kosova të pezulloj zbatimin e vendimeve të Bankës Qendrore të Kosovës, me që si pasaj vendimi është marrë pa përgatitjen e dur, apo konsultime me komunitetin serb. Ambasadori amerikane po ashtu shprehu shqetësim për veprimet e pakoordinuara të qeverisë Kosovës, përsa i përket mbylljes së zyrave paralele të Serbisë në Kosovë. Në anën tjetër, një qasje më të butë në krahasim me atë amerikan tregoi përfaqësuesi i Britanisë së Madhe në Këshillin e Sigurimit, i cili kërkoi që Kosova të hartojë një plan të qartë për të siguruar që të gjithë serbët e Kosovës mund të vazhdojnë të pranojnë të ardhurat e tyre në dinar deri në një zgjidhje të qëndrueshme. Kosova sipas tij duhet t'i ushtrojë kompetencat e saj sovrane në një mënyrë që është në përputhje me vizionin e një demokracie multietnike, e rënjosur në zemër të kushtetutës së Kosovës. Shumë komentator politik dhe analist të marrëdhënieve ndërkombëtare e cilësuan si dështim diplomatik paraqitjen e Kurtit në seancën e Këshillit të Sigurimit, e me që sipas tyre me vendimin për dinarin, Kosova në sy të aleatëve të saj u paraqit si fajtore, duke dëmtuar kështu dhe interesin nacional të vendit. Kishte edhe nga ata që argumentuan se seanca në OKB është dëshmia më e qartë se mungesa e bashkërendimit të veprimeve me aleatët shkakton pasoja për Kosovë. Këto pasoja mund të përfundojnë në mënyrë fatale për vendin marrë parasysh qëndrimin e presidentit të Rusisë Vladimir Putin, ku mes rreshtash latë kuptohet se Rusia mund të ndihmojë Serbinë për kthimin e saj në Kosovë. Aktualisht Kosova gjendet në një udhkryq politik, ku në njërën anë pranon kritika të ditëpërditshme për 2 vjet rresht nga shtetet, të cilat mundësuan lirinë dhe pavarësinë e saj, dhe në anën tjetër kërcënohet nga shtetet si Serbia, që kanë oreks duke thirrur mite historike njëjtë si Rusia, territorial mbi Kosovën. Çfarë mban e ardhmja tregon koha, por njëjtë si titulli i këngës filmit, nga seanca e pardjeshme mund të thuhet se na ishte një herë një kohë kur Perëndimi rreshtoi krejtësisht në anën e Kosovës. Tani për 1 milion arsye që mund të diskutohen në një rast tjetër, Kosova më se ka mbrojtjen pa kushte të politikës amerikano-perëndimore. Vetëm 25 vite nga mizoritë e shkaktuara mbi shqiptarët në Kosovë, përfaqësuesit kosovar në OKB u pan dhe si fajtor.